Projektvendim “Për shkarkimin e Kryetarit të Kuvendit të Shqipërisë, zotit Niko Peleshi”. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash për miratim. Votimi është i fshehtë, me elektronikë. Kolegë, hapet votimi. Ju lutem, kolegë, votoni! Kolegë, vazhdoni votoni! Atëherë, mbyllet votimi. Janë 79 vota kundër, 10 vota pro, asnjë abstenim. Projektvendimi nuk miratohet. Këtu mbyllet seanca plenare. Seanca e radhës fillon në 11:30.